disi fjalë të them lidhur me temën e sotit është emrat e Kuranit. Si Allahu xhalla shanu xhalla xhelalu e thret Muhamedit në çfarë emra i jep në Kuran. Pra, këta janë emrat që flasin për Muhamedit alayhis salam, nuk përmenden në ti, por qëllimi është për ta. Resul, Nebi, Meb'us, Abd, Shahid i Shahid, Mubashir dhe Bashir, Nazir, Da'i, Nasi, Amin, Amil. Vllazën veç ta dini, këto dy fjalë, amile, që do të thonë me punua, dhe amine me besua. Këto dy fjalë në Kur'an përmenden 359 herë. Pra të kuptojnë sa rëndësishme është me punua, e para me besua edhe me punua. Se ai që beson, ai lypet me punua, nuk bën me kanë demel lypet me punua, por lypet me besua. Pejgamberët e mëdhenj janë kënë Muhamedi alayhis salam, Nuhi alayhis salam, Ibrahim alayhis salam, Musa dhe Isa alayhis salam. Përkthimi i këtyre ajete në gjuhën tonë është si thash pra në surën Ahzab, është o pejgamber, ne të dërguam ty si dëshmues, lajmtar, përgëzues e qortues. Pra, dhe me urdhrin e Allahut, thirrës për në rrugën e tij dhe pishtar ndriçues që u bën dritë rrugës ka lypet, ti dhe rrugë lypet me shkuar. Shumë ajete ka që flasin, që flasin për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, si për shembull Lekad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ju e kishin shembullin më të lartë në të dërguarin e Allahut. Kuptohet, ai që shpreson në shpërblimin e Allahut në botën tjetër, ai që atë shpresë e shoqëron duke i përmendur shumë shpesh Allahun xhaleshanu, surën Ahzab 21 ajet, ose ajeti tjetër ku Allahu xhaleshanu gjithashtu thot pra në Kur'an Azimushan, dhe kem shumë hadithe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, po për fat keq nuk do të kemi kohë me cek shumë, por disa veç ajete. Ma kana Muhammedun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Muhamedi nuk ka qenë baba i asnjërit prej burrave tuaj, por ai ishte i dërguari i Allahut dhe bulet të gjithë pejgamberëve. Allahu është i dijshëm për çdo sen. Ai pra ja ka abu pejgamberdukut vulen, nuk ka ma pejgamber mbas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Kurani thot në surën Al-Anbiya, i 107 ajet thot: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." E ne të dërguam ty Muhammed vetëm si mëshirë për të gjithë krijesat, për gjithë ata të cilët duan me e pranua Muhamedit sallallahu alaihi wasallam si pejgamber. Allahu e ka thënë për këtë botën. Sot për fat keq e shihni çka bojnë, sa e përcjeshin, por kush i bën dikujt diçka i bën vetvetes. Ne si besimtar nuk guxojmë me ofenduar kurrë. Tjerë na ofendojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, por ai ka mbrojtësin e tij, Allahu është ai i cili e mbron. Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thot: "O ju njerëz, ju keni nevojë për Allahun, e Allahu nuk ka nevojë për ju. Ai është i falënderuari." Dhe thot: "Fuqia dhe ndihma e Allahut janë në bashkim dhe bashkësi në xhamat, sa ai i cili shpërdahet prej bashkimit dhe bashkësisë, pra xhamatit, shejtani luan me ta." Sot e shihni vetë si janë ndarë, domethënë, s'mundesh me i gjet as dy kature si lypet. Një xhamat është me i gjet as si lypet si një familje me kanë si thot Allahu, po dhe shtetet ashtu janë ndarë për ata dhe luhet armiku me neve. Dhe Allahu në surë Yunus nëmër 10 thot: "Allahu thret për në xhenet shpëtim dhe atë që do e vën në rrugë të drejtë." Dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, për përfundoj me të hadith, thot Muhamedi alayhis salam: "Allahu nuk i ksyr si e keni ju facën e juaj, do me thonë, dikush më i bukur, dikush më i dobët, nuk ksyr atë Allahu. As nuk e ksyr pasurinë e juaj. Allahu veç ksyr çka ka në zemrat tuaja dhe në punë tuaja." Pra, lutim Allahun xhaleshanu na ndihmo, mos me leju në zemrat tona me hi urrëtie, me hi nat, me hi mu galçia, po mu bot zeza, do me thonë, po me kanë të pastra si thot Allahu, dhe punë tona me kanë pra të mira që me kanë Allahu xhaleshanu i kënaqur dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Lasht Allahu që këtë ummeti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam shkojë rrugës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të jetë Allah i kënaqur të fitojnë shefatin e tij dhe të fitojnë ndihmën e Allahut dhe mëshirën e Allahut inshallah. ألا إن أحسن الكلام وبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.